Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 11 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Ministri punëve të jashtme i Çekisë Jan Lipavski po qëndron për vizitë në vendin ton. Ai do të pritet në takime nga presidentja Vjosa Osmani, kryeministri Albin Kurti dhe nga zëvendës kryeministri i parë Besnik Bislimi. Pas takimit Bislimi dhe Lipavski do të mbajnë konferencë të përbashkët për media. Para vizitës në Kosovë Lipavski ka thënë se çështja e liberalizimit të vizave për Kosovën do të rihapët gjatë presidencës çeke të Bashkimit Evropian. Shembulli i pajtimit mes Gjermanisë dhe Francës pas luftës së dytë botërore duhet t'i shërbej Kosovës dhe Serbisë, kështu ka thënë ambasadori gjerman në Kosovë Enjon Rode. Në një intervistë për Radio Kosovën, ambasadori gjerman theksoi se Kosova dhe Serbia duhet të marrin vendime të vështira politike sepse nuk ka më kohë për shtyrjen e problemeve të pasgjithura. Qeveria gjermane, sipas tij, e ka vendosur në prioritet dialogun Kosovë-Serbi, ndërsa po punon që Kosova të marë së shpejti liberalizimin e vizave. Kuvendi Kosovës pomban seans plenare. Seansa ka nisur me deklarimet jashtë rendit të ditës, të cilat në fokus kishin grevën arsim. Ndjekim në vazhdim deklaratat nga fillimi i kësaj seance. Duket se dramës shoqërore të greves po e vije fundi. Një dramë me shumë aktor, nga presidentja Republikës, ombuds personi, Komisioni Parlamentar për Arsime deri tek prindrit, të cilët ofruan kontributet e tyre për të kalimin e një ngërçi më shumë se një mujor. Të gjithë sot e mirëpresim vendimin e sindikatës që të reflektoj dhe të rimendoj pozicionin e vetë sindikal duke ju kthyer dialogut të brendshëm dhe për të mundësuar dialogun e jashtëm social. Duhet përshëndetur mësimdhënësit, të cilëve u duhet të shlirohen nga trysnija e solidarizimit sindikal për të tejkaluar një situatë e cila rëndon më së shumë të mbi ta dhe mbi fëmijët. Çka ka bërë kryeministri në këtë ndërkohë? Problemin specifik që kërkon zgjidhje e ka shëndruar në zgjidhje të tij për problemet e gjithanshme me cilat ballafaqohemi si vend. Ka zgjedhë më marë pra me lavdi politike duke ju dëshmu militantëve dhe vardzve ti se çka do me thonë me qenë kokëfurt e i panënshtruar ndaj Rahmani Asharit dhe mësimdhënësve. Pra për të nuk është me rëndësi dëmi, asaj direkte, asaj kolateral, nuk janë me rëndësi asë nëzënësit e asë mësimdhënësit. Me rëndësi është fundi, sepse Albin Kurti e ka tradit politike me menu për fundin, pa i logarit pasojat dhe asë personajët. I til ka qenë gjithmonë. Të til janë ata politikanë që politike në shohin jo si përmbushjet përgjegjësive ndaj qytetarëve, por si përmbushjet tegove të pushtetarëve. Mësimdhënësit e Kosovës, pra mësues, arsimtarë, profesor, shumica aty në janë edhe prindër. Edhe kanë fëmijë, edhe fëmijë aty në shkojnë në shumicën e rasteve, por në ato shkolla ku këta mësojnë fëmijë. A beson dikush që ata mësimdhënës për i qefit kanë nejnë shpi? E i kanë lonë edhe thmine vetë shpi, e nuk kanë shku me dhonë mësim. A ka dikush që i beson këta? Kjo pytje besoj e do një përgjigje vërtet, drejt. Tjetra, nga 2018, pagat nuk janë rritë. Prej atëherë, vazhdon intenzivisht me ushtrejtue jeta. Jo veç për mësusin, jo veç për cilin do të punësum sektor publik, po dhe në sektor privat, edhe gjithë tjerë. Janë ushtrejtue produktet bazë, pra ushqimi. Janë ushtrejtue... Hajde në foltore, adonë, urno, urno në foltore, urno, urno të ljudna. Ndërkohë, mësimdhënësit e gjimnazit Sami Frashëri në Prishtinë pas mbledhjes së mbajtur kanë marrë vendim që të vazhdojë grevën. Pas një muaji grevë, ka gjasa që të hënë nxënësit të rikthehen në bankat shkollore, por kjo ende nuk është e sigurt pasi Këshilli Grevistë së Bashkut do të presë deri në fundjavë përgjigje
nga antarësia nëse pajton që greva të pezullohet deri në janar. Si do qofë në javën e 5 pas shpalljes së grevës së përgjithshme nga BSPK-ja, janë dhënë sinjalet e para për pezullim të saj nga mësimdhënësit. Vazhdojmë me lajmet të tjera, me shumicë votash Komisioni për Ekonomi ka aprovuar vendimin e qeverisë për zgjatjen e masave emergjente në furnizimin e energjisë. Gjatë takimit, ministri Artane Rizvanolli ka treguar për masat që janë ndërmarrë për kursim të energjisë, derisa ka treguar se një nga vendimet e radhës do të jetë edhe ndalimi i poçeve elektrike jo eficiente. Rizvanolli tha se Evropa po vazhdon të kalojë në një krizë energjetike më të rëndë se vitin e kaluar, e për këtë Simi ka ardhur për shkak të luftës në Ukrainë dhe përdorimit të burimeve të energjisë si armë nga ana e presidentit rus Putin. Ministra ka paralajmëruar dimër të vështirë, krizë të rëndë me reduktime, kur tregoi se pse po kërkojnë zgjatjen e masave emergjente në furnizim me energji. Derisa ende nuk janë miratuar masat për subvencionimin për pajisje eficiente, çmimet e druve janë ngritur për 100% në krahasim me vitin e kaluar. Qytetarët thonë se ngritja e çmimeve është e papërballueshme. Edhe çmimi i peletit, i cili ka filluar të përdoret në masë të madhe në vendin tonë, është dyfishuar, ndërsa qeveria ka ndaluar eksportin e tij. E çata tani drut, s'kan ble palet edhe jenë shi drut, i ma shtrejt. Për shkak të çmimit të energjisë elektrike dhe mungesës në treg, qeveria ka bërë apel që qytetarët të përdorin alternativa të tjera për ngrohje gjatë stinës së dimrit. Megjithatë, çmimi i druve vazhdon të mbetet dyfish më i lartë se në vitin e kaluar. Shumë shtrajt. Qa me bu për duhet, se shumë shtrajt. Po në mendoj se po mundemi personalisht për veti, po flasë po edhe për të tjerët. Sepse çmimet kanë shkuar faktikisht, por nuk janë për të vajtu, sepse në krejt Evropën dhe botën, kështu ashtë se qa. E kemi siguru drut, mirë për më gjithë se janë mjaft shtrejt, 65-70 euro, metri 4 orë. Ngritjen e çmimeve, shitësit e druve e arsyetojnë me ngritje të inflacionit. Vitin e kaluar më konë 45-50, se vjeta... Se vjeta 60, 65, 70, 75, që të 3-4 snime lunë. U shtrajtu me naftë, me guma traktorët, me guma të kamionav, me shindzirët maturav, me lima, me kretë, jenë shtrajtu senet. Kretë për qëta dhe drutë shku në shtrejtë. Një tjetër alternative ngrohjes është peleti, çmimet e të cilit janë rritur për 100% brenda një periudhe prej një viti. Qeveria së fundmi ndaloi eksportin e tij, por ky veprim nuk është se do të ndikojë në çmimin e peletit. RTK vizitoi njërën nga fabrikat vendore, por përveç këtyre pamjeve, menaxherët e saj nuk pranuan të flasin para kamerës. Çmimi i një toni pelet sillet rreth 500 euro me tendencë rritjeje, derisa vitin e kaluar një ton pelet kushtonte 180 deri në 200 euro. Ndrojmë temë, Kryeministri Albin Kurti tha sot se ndër sfidat më të mëdha në sektorin e shëndetësisë është edhe gjetja e një mënyre për parandalimin e sëmundjeve kronike. Duke folur në konferencën e tretë rajonale për promovimin shëndetësor me temën mjediset e shëndetshme, e cila është organizuar nga Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike dhe Asociacioni Kosovar i Promotorëve dhe Edukatorëve Shëndetësor, Kurti tha se Kosova fal promovimit dhe edukimit ka arritur të ambaj koston njerëzore në minimum pas balafaqimit me COVID-19. E ministri i shëndetësisë Rifat Latifi tha se kjo konferencë ka për qëllim transformimin shëndetësor në e shëndetësisë në fakt moderne me qëllim të zvoglimit të numrit të atyre që kanë nevojë për shërbime mjekësore. Në Mitrovicë po mbahet festivali i kafes. Organizatorët thonë se qëllimi i këtij aktiviteti është për të nxitur marrëdhëniet e mira ndër fëmijësore. Festivali i kafes do të fillojë sot në orën 10 dhe do të jetë gjatë tërë ditës sot. Edhe ka qëllimin që të sjellë qytetarët e Mitrovicës, po edhe të tjerë, së bashku pa dallim etnie, pa dallim race, pa dallim gjinie, të pim kafe, sepse kafja është diçka që na bashkon në tavolinë. Pikrisht në urën e ibrit, për shkak se ura ne mendojmë që është diçka që na bashkon, e jo në diçka që na ndonë.
edhe ura del shpeshherë në për media, ka dalë në vërtet shpeshherë në për media, vetëm për të lashët që janë ose që kanë qenë në mes komunitetem. Ndërsa këtë ure frekuentojnë shumë njerëz gjatë ditës, që shumë njerëz në për Kosovë, pa dhe në vendet e tjera nuk e din, që këtu jetohet, më thonë njerëz shkojnë prej një anë në anën tjetër, edhe këte duam të thyem atë imijin që kjo ure ka. Uragani Ian pasi kaloi në për Kub ku la të vdekur 2 persona, goditi bregun jug perëndimor të Floridës në shëbasi uragan i kategorisë 4. Mbi 2 milion banor kanë mbetur pa rrymë, ndërsa janë shkaktuar vërshime e janë mbyllur aeroportet. Stuhia apo uragani Ian ka goditur Floridën e Shëbas, bregun e jug perëndimor, si një stuhi e kategorisë 4 e më pas është zbutur duke u shëndruar në uragan të kategorisë 1. Erërat e fuqishme dhe shiu i rrëmbyeshëm kanë shkaktuar edhe përmbytje në për disa zona. Erërat, kur kanë goditur bregun e shtetit Florida, kanë lëvizur me një shpejtësi prej rreth 220 km në orë. Edhe pse stuhia është zbutur, zyrtarët kanë kërkuar nga qytetarët që të gjejnë strehim dhe të jenë të vëmendshëm, pasi rreziku ekziston ende për vendet në për të cilat do të kalojë ajo. Më shumë se 2 milion banor të këtij shteti kanë mbetur pa energji elektrike. Në zonën apo rajonin më të goditur nga stuhia, 10 qarqe kanë raportuar se më tepër se 50% të banorëve janë pa rrymë. Në Port Charlotte, stuhia ka shkatruar kulmin e një spitali në të cilin ndodheshin rreth 160 pacient, ndërsa personeli ka punuar për evakuimin e tyre në një vend më të sigurt brenda objektit, pasi evakuimi i plot nga objekti nuk ishte i mundur për shkak të kushteve atmosferike jashtë. Aeroportin ndërkombëtar Jacksonville ka anuluar të gjitha fluturimet për të enjtën, ndërsa terminali është mbyllur. Aeroporti tjetër, Tampa, gjithashtu ka thënë se asnjë fluturim nuk do të realizohet, ndërsa nuk ka dhënë ndonjë datë për rifillim të operimit, derisa aeroporti i tretë ndërkombëtar, Orlando, ka thënë se operimet do të rifillojnë të premten, por pa dhënë kohë të saktë. Uragani Ian, para se të godiste Floridën, ka kaluar në për Kub, ku si pasoj, jetën e kanë humbur 2 persona, ndërsa i tër sistemi energjetik i vendit ka dalë nga funksioni. Stuhia Ian Kubën e goditi si uragan i kategorisë 3. Të nderuar shikues, ndoqët lajmet në RTK, bashkë me ekipin realizues ju falenderojmë për kohën që ndatë me ne. Miru pafshim.